Blogerja e njohur Armina Mevlani është përfshirë në një aksident ditën e sotme. Armina ka qenë duke u dhëtuar me një Audi të bardhë kur është përplasur me një kamion mallrash në zonën e Astirit. Burimet e sigurta mësojnë se nga aksidenti nuk ka të lënduar për vetëm dëme materiale, ende nuk dihen rrethanat se si ka ndodhur aksidenti. Armina është një ndër blogerët më të njohur në Shqipëri, aktive në rrjetet sociale dhe në botën e ekranit.